Në harkun kohortë të një mbëdhjet ditëve për gjatë këti muaj, si pas Europol janë vë në pranga 29 persona, dërsa karteli furnizonte me kokain një të tretën e Europës, me djetra bastisi u bënë të gjithë Europën dhe Emiratet e Bashkuara Arabe, arestimet e erdhe në kulmin e jetimeve paralele të zhvilluara në Spanjë, Francë, Belgjik, Hollandë dhe Emiratet e Bashkuara me mbështetjen e Europol mbi 30 tonë drogë ku sekuestruan nga autoritetet gjatë jetimeve kryesisht në dyert e porteve spanjolle. Europol thotë se Dubai kishte arrestuar dy të dyshuar të rëndësishëm që janë të lidhur me Holandën dy me Spanjën dhe dy të tjerë të lidhur me Fransën, që mendohet të jenë edhe truri organizatës kriminale. Grupi si pasetuesve i kishtë ndarë rolet, disa mereshin me trafikun e disa të tjerë me pastrimin e parave të pista për mes investimeve, kryesisht në pasurit e paluajqme, prona që si pas përlogaritjeve para prake kapin vlerën e 24 milion e eurove. Antarë të kartelit përdonin komunikimet të koduara për të organizuar dërgesat gjatë operacionit u bastisën Villa Luksoze, u sekuestruan makina disa për i të cilave kapnin vlerën mara mendëse për i 300.000 euro së cila, si dhe materiale që do t'i shërben jetimit. Ndonë se konsiderohet si një nga operacionet më të rëndësishme të Europol, ko edhe fundit, as një emër i antarëve të kartelit nuk është bërë publik.